Disiplina dënon me 10 deshe pe zullim Gentian Liçin e Skënderbeut. Komisioni Disiplinës në Federatën Shqiptare të Futbollit ka dhënë vendimet për ngjarjet e kësaj fundjave në futbollin shqiptar dhe duket se ekipi më i penalizuar ka qenë Skënderbeu. Korçarët, të cilët kanë marrë kryesimin të vetëm në kategorinë e parë, do të duhet të përballojnë pjesën e mbetur të sezonit pas vendës trajnerin Gentian Liçi. Ky i fundit ishte ndëshkuar me karton të kuq në ndeshjen ndaj Korabit në fundjavë dhe tashmë Disiplina e ka ndëshkuar me 10 ndeshje pe zullim, duke cilësuar si dhe të përsëritur antisportive. Duhet thënë se kjo masë ekstreme nga ana e këtij komisioni për të dytin e pankinës korçare vjen për herë brenda një sezoni. Madje verën e parë, Liçi është pezulluar me 10 javë, ndërsa ishte trajneri Migen Memelli me 8 javë.